Mira. Mira tutti i marchi in chiave, non spezzate con te. Posso mi clavare? Ja teraz sme tento u Fenderovi per... Čo dje kemi të fshatë? Dje kemi bio. Edhe shepin e kuzhinës? E kemi bio. E kemi nga fshatë. Kemi bio. Po, është vërtej që e kemi nga fshatë. Po, gjelat zakonisht nuk e lejmë dy me vend, se kështu fa. Nuk këndojnë dy gjelë me i kafas. Edhe një, e vashme. Ju, me vërtej që të tutoni, e? Po, po, nuk të tutoni me bukurim, po të tutoni me... Nunazo, nunazo, t'i la. Juat. Ja, unë. Unë kam bo. A mora vesh të më ti. Mos, Plokët! Ne ke shpilapu tani, vete bësh gali të presë. Pa, të presë të tu. Atere jemi përsëri me Limin, shefin Lim. Uf. Jemi dhe... Në falë. Po kam vetur kota e shpreja që jesi të përshkë. E ke... E di pse qesha u më shumë? Mi qesha më shumë se ky. I erdi e paprita. Ke të dhe një tek Report TV dhe... Po ti më nga smove, buta dhe atëqi. Ti më nga smove, dhe njerë. Të dhe një tek Report TV dhe... Jemi në vazhdim të një këti... të kësaj guidi të pëtë... Mos e zbutë gjithë që qërë? Jo. Këta mos e... Edhe njerë! Edhe njerë. Të këta mos e ollë të përëtë. Atëherë! Mire tashë! E ka i natë kur të mund atëherë. Atëherë! Me dy djemë shumë simpatikë. Lullëzimë. Lullëzimi, jo s'ka gjë. Jo, a i dyshon shumë dhe do t'më fusi mua me zonë në skleroz. Mund t'a shojnë pak të pamjen tu. Sot, është në pamje e sot. Kumar! Që të bëjmë një... Më së bëjmë gjeste tila. Dëgjon? Pa, më së bëjmë gjeste tila tani. Për që të thejmë në trunë, jam bësh? A i është atje në trukë shu, ha? Ku jam unë këtu, pasaj ku të bizedoj me Agronin. Me Agronin. Do ka dojmë tu, ha? Ha, më thoni. Më të vjo, vazhdoj. Mos më gjisë atë serjes, do rrimë me kamë më shumë. Hajde, mire. Mi më njës, ja ku jemi së bashku për sëri. Jam pak minuta, ha? Këto dhe bërën e këtë t'jabit t'a një resne, apo? Urdrone? E kështë t'jabit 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 Edhe unë s'pastohem një metrë, duhet afrohem pak. Pa në më zhullon gjera të tjera unë të ty. Se në në si pas kjes në të la shkerin. E di qërka interesante këtu? Në shumë. Mos bëve shajnë tani. Por rita që se më mbet ato fjallin. Që të ti di... Sa bugur e filora. Sa haroj asë njerë, nuk të haroj asë njerë. E di shi. Edhe këtëra. Se e ka mund të shi pa puna.
Në vërtet do bëjmë. Bravo, bravo. Hop, hop. Iku anë nga ju. Se vajte. Po mirë, Rodri. Vete Gertin, jemi dhe me Gertin. Ergin, Ergin. Që kemi... Ergin, Ergin, Ergin. Ergin, nuk kam Ergin. Ergin, thash mërjo Gertin. Vete Gertin, Ergin, thash mërjo Gertin. Gerti thash mërjo Ergin. Atere, drejtuam, pardon. Sa vjetë keni në Shqipëri? Po, ja, da shqipo më formulon, ti pytet mua. Po, hapra, se kemi orë. Ate, kjo është zonja të? Kemi vendosur në fur makarons për të pjekur. O, rita përse se në qanë kokën tani, pesineri fjallë. O, rita një. Se e tim të se... Ka! Ti më se fut kokë, rjur. Tiku, mund të ashtrosh të salcën në kadaif që t'jemi gati. Më zbëj e numra. O, të dhash ti të i tiku këte, në falj. Blevi. Ti da si ma bën dhe kështu dhe u lëtë. Më stop. Qa minut, qa ke një mërë? Qa ka? E po për një gëmë, po nga një për një shkën që që se bë. Si është ajo? Do t'a kujtaj. Miku bëhet. Po. Këtë e kam nga Delvina. Po këtë tjetër. Nga të poja se duhet mirja një nga veri unë, një nga ju. Po, qenë Trapojanë në ty? Ja, shumë të mirë. Po, në kemi Trapojanin më të mirë, më... Kemi... Kemi Salushin. Mos, unë jam demokrati e fla. Je demokrati më të? Gase! Po, pëse i do të... Kështemi që këtu kemi përpara një... O, San! Kemi një demokrati e fla. Jo, është! Pashë do të... Si jo! O, te! Si jo! Mirë të tamë, janë? Po, këtë, po, sa që e përdojnë? Sa që e përdojnë? E përdojnë? Fia. Fia? Kështë është fia? A, fia! E bërë një flinë ju? Po, në qëtë e bëjë vjetë shumë shpita. Se, e bërë një flinë ju? Hajde, zëtë. Në kanë suktë të më nukë. E, pra? Salja, more. Salja, tu. Po, së, ajo, qatë, në regu. Më fa një minut, apo shok poshën, apo do të qikoj më drejtë. Unë jam poshën, më bukë, si ku më shok në kazanë. A si do qimë të pjatë? A, do punë. Nuk thash më si jëndë. Basi e ndoqë. Jo, basi e ndoqë. Jo, jo, e di që bënë thamë, nuk e keni denë që më bëjnë mua. Më bëjnë me skleroz me zorë. Më bëjnë me skleroz me zorë. Edhe njëra tërë. E po ti nga bërë dorën kështu, edhe unë pash këtu. Po, pas të atash e këtu. Në duhet atem edhe njëre më shpirë. Se me me në që atash. Qa po fisja, Morti? Se mbaj ma të zunë, se kisha. Atere, mos qeshti dhe thoni që unë jam e skleroz, se dhe kjo se marrë mërë. E ditë fortën ti me ti, unë isha me makine vajta mërë ato buzim. Pa janë disa detaj. Në regu.